Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga tensioni lartë, konsumoni këto ushqime dhe ulni tensionin me njëherë. Nëse keni tension të lartë të gjakut, atëherë duhet me pa tjetër që tishtoni djetës tuaj ushqimore Dista nga këto ushqime Fasule Fasulet janë dërë më të pasurat me fiber, magnez dhe kalium të cilët ndihmojnë në mbajtjen e tensionit të gjakut në nivellet të dura. Njërzit të cilët konsumojnë një pjatë fasule ose bishtajore të tjera në ditë dit vënëre një rënje të tensionit të gjakut. Kakao pluhur Kakao pluhur Si pas një studimi australian, ushime që përmbajnë kakao munden të ndihmojnë në ulin e tensionit të gjakut pasi flavonoidet mundet të përmjërsojnë funksionin e enëve të gjakut. Studiues nga Universiteti i Harvardit ka në zbuluar gjithashtu se cokolata e zezë ndihmon në ulin e tensionit të gjakut e kënjërzit me hipertension bananet, me që bananet përmbajnë shumë pak sodium dhe janë të pasura me kalium, ato konsiderohen si ushqimi duhur për njërzit të cilët kam tension të lartë të gjakut. Të rriturit ka nevoj rreth 4.7 gram kalium në dit dhe një gjusë më banane siguron në rreth 12% të ti rekomandohet që njërzit të hanë nga një banane gjdo dit. Patatet Patatet janë të pasura me kalium dhe magnez, dy minerale të për të rëndëstishme të cilat ndihmojnë të luftoni tensionin e gjakut. Patatet mund t'i hani të skuqëra ose të zira, por nuk duhet atë të proni me to pasi janë jo të shëndechme. Nëse vuani nga tensioni lartë, këto janë ushqime që duhet të hani në mëngjes. Ushqyrja e shëndetshme është një nga mënyrat më efikase për uljen e tensionit të lartë të gjakut. Mëngjesi është një vakte për i rëndësishëm për uljen e tensionit. Ky vakt funksionon mirë për organet tuaja pasi mbron zemrën por edhe energjit që i nevojit e trupit. Nëse ju dëshëroni që të ulni tensionin e lartë të gjakut atëherë duhet që ta nisni ditën me një prej këtyre alternativave. Shumica prej tyre janë të pasura me kalium, një mineral të i për dobishëm për gjakun dhe shëndetin e zemrës. Të shëra Tërshëra është e pasur me fibra, e cila ju mban të ngopur dhe ju frenon, ndaj u shqyërje së të pruar. Nëse e mbani tërshërë në ujë gjatë natës, në mëngjes do të përfitoni sasit maksimale të fibrave. Tërshërën mund të pasuroni me fruta, arror, fara dhe mjaltë. kosi. Kosti dhe qumshti janë burimet të shkëllqyëra të kalqëmit, një prej mineraleve më të nevojshme për ullin e tensionit të gjakut dhe mirëmbajtjes të niveleve të ti. Të dhënat kënshilojnë konsumimin e kostit të shtëpis dhe pasurimit të ti me fruta dhe mjalt. Frutat është vërtet që frutat kanë sheqerë, që vjen në formën e fruktozës, por ato përmbajnë fibra dhe minerale dhe vitamina. Banane dhe portokalet janë të rekomanduara sepse ofrojnë kalium, një mineral që e mba në zemrën të shëndechme dhe ullë tensionin e gjakut. Farat Farat e kungullit dhe farat e linit dhe ato qia ofrojnë përfitimet të shumëta, Nëse konsumojnë regullisht, këto fara janë të pasura me kalium, vitamina dhe indyrna të shëndechme. Vuan një nga tensioni lartë i gjakut, ja cilat janë metodat më efektive që e ulin atë. Tensioni lartë i gjakut prek një në të rritur për arsye nga më të ndryshmet duke filluar që nga genetika dhe një kohës deri tek stresi. Ilacet munden të ndihmojnë për të mbajturat të nën kontrol, me gjitha të ka edhe mënyrat të tjera naturale të cilat janë provuar shkencerisht që ndihmojnë në ullin e tensionit të lartë të gjakut. Stërvitja, aktiviteti regullt fizik i siltë trupit, përfitime shëndecore dhe njëra prityre, është mbajtja e qëndrueshme e tensionit të gjakut. Si pas revistave mjekësore, stërvitja për rreth 30 minuta në dit, ull tensionin e gjakut dhe gjithashtu aktiviteti fizik ndihmon për forcimin e zemrës. Ruan i qëtëstin, të qënurit i stresuar nuk i bënës një favor zemrës, disa studime madje sugërojnë se mërzitja e tepërt apo stresi munden që të rrisin e rezikun për zhvillimin e problemeve të zemrës. Hormonet e realizuara gjatë që trupi përpichet të luftoj stresin, bëjnë që zemra të ra më shpesh dhe ngushton e në të gjakut duke rritur kështu tensionin e gjakut dhe pse për një kohë shumë të shkurtër. Në stendieni të stresuar, provoni disa teknika, relaksimis si të përshëmbull jogën dhe meditimin. Kufizoni konsumin e kafesë dhe alkolit. Edhe pse konsumi alkolit në sasi të moderuar, i sil disa përfitime zemrës, overdoza e ti mund të rrisë për kostisht tensionin e gjakut dhe shkakton edhe disa probleme shëndetsore ku fizimi i kafeinës mundet ju ndihmoj gjithashtu. Disa njerës janë më të ndjeshëm ndaj kafeinës të të tjerët, me gjitha të vetëm në disa raste në shtim të rajjeve të zemrës dhe rritje të tensionit të gjakut, nëse nuk ndijeni mirë për që të shmangni filgjani në dy të kafes gjatë ditës. Pini më shumë qajë. Konsumi i qajt për një kohë të gjatë mundë që të përmjërsoj tensionin e gjakut duke ndihmuar në relaksimin e enëve të gjakut. Gjatë studimeve të vitit 2014, studuesi dhe ullumtuesit shkencor analizuan 26 eksperimentet të ndryshme të cilat ishin të përqëndruara të klidja mes konsumimi të qajt, dhe tensioni të gjakut. Pas 12 javësh tek njerëzit të cilët kishin pir çaj, tensioni i gjakut sistolik ishte ulur ndjeshëm me 2.6 dhe ai diastolik me 2.2. Ekspertët zbuluan se çaji i gjelbë është më i mirë në këtë rast, ndërsa i dyti ishte çaji i zi, hani boronica një studimi viti 2005 mbëdhjet nga ullumtu e shkendësor në Universitetin Shtetëror të Floridës, zbuluan nëse konsumimi një kupe me boronica në dit mundet që të ullë tensionin e gjaku dhe të ndosë arterjet. Gjatë një studimi gati 50 gratë të cilat vuanin nga tensioni i larti gjaku dhe nga fazat e para të hipertensionit, u këshiluan të merë një 22 gram pluhur nga boronicat e thata, dërsa pjesa tjetër morën pluhur të zakonshëm. Ato që konsumuan pluhur boronice pësuan një rënjë mesatare në tensionin e gjakut stistolik. Boronicat janë të pasura në fito ushqyës, substanca bimore që mendohet se në ambrojnë nga disa së mundje. Gjithashtu, shtoni kost në diet. Kosti është i pasur në probiotik i cili ndihmon në rëmbajtje nën kontrol të niveleve të tensionit të gjakut. Ata mund të ullin tensionin e gjakut duke përmjërsuar kolesterolin dhe ullur sheqeri në gjak. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse i keni të gjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.